Doktori, përmendet një rast të një qifti të cilit kishën pritur disa vite për arsu ekonomike për të bërin vitron. Sa i kushtu e shumë është të proces? Fekondimi në vitro këtu në Shqipëri është, do thosh, është diçka më lirë ose i njashëm me të gjitha vëndet e Europiane. Do thëmë, për të kryrë një fekondimi në vitro, paka shumë, bashkë me analizat, bashkë me mëtimet, flasim gjëgjë nga aja, dirit e gjëja. Shkon rrëth 4.000 dhe 5.000. 4.000 dhe 5.000. Po, 4.000 dhe në 5.000, njëherë. Njëherë. Provim. Njëherë. Pra nëse ka ajo familje që për shumë më thotë uh, Greta, mundet që ta ketë bërë 3 herë dhe të ketë paguar 15.000 euro, marim rastin maksimal, dhe mos të jakë dalë do të që të bëhen me fëmi. Fatë kësi e të vërtet. Ka nga këto raste Absolut, që, kanë që ka ndodhë? Ka doktorë që përpikën shumë që... Rastit që me më shumë in vitro që kam, po? kam, kam njohër, ka qënë me nëntim vitro dështuarë. 90 vitro të dështuar. Kërë. Rast suksesi më pas, apo? Fatë mirësisht rast suksesi, por Rekule. ka shumë gjëra në mes të cilat uh, kjo fush i ka dhenë mundësin që në fund uh, qifte të kenë sukses. Por duhet bërë disa zgjedi që në shpesh herë janë një por... do të leta. Mm -hmm. Që do të thotë? Do të thotë për shumë që në qovëse në shikojmë që pas disajnë vitrove nuk arjetë uh, sukses, si në përmjetë transferimit e embryoneve në kushtet të ndryshme, si për në përmjet testimit genetik të tyre, si në përmjet shumë faktorve të tjerë, ne propozojmë edhe ndrimin e një ndërqerisa, që mund tjetë me vezë të dhuruara, për shumë. Me vezë të dhuruara, ha? por nuk është një loj. Do të thotë që në fëmija nuk është genetikisht një nënës. Nuk është genetikisht, I... por e... është biologikisht dhe ligjërisht.